На Рамазан. Ограничение, значит, ты сам дети, вот это дети. А бан мен дзер дамы на Рамазан. C'est une grande femme, hein? C'est... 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 Du doktorit, më se grejtë, sa nda mjenë kështu komë tërma. Po qka? Pak, do më thonë të ashtremojnë. Pse? Pse kur ta heke, thomin, a i gjokin, mos të shkojnë a përfishtë. Se me po skrinë, do më thonë qërime, të thonë qdo shte, zdo shte, ka me qkunë qitë. A i kini patë sa nda vitë, i kanë me dukë me ata. Kryan, tokë, komë, do të të ku nuk vanë. Po të me posë dikatë, që do të të kryan me konën kështu. E jo, do më konën me në ashtrinë. Nëse ka nevoj që me donë doktori injekci, me të ndinë mishin, për me të ndzirë dhomi, që e injekci, a e prish Ramazanën, a se prish Ramazanën? Që e prish të prishtanën? A vitamin C, a vitamin C? Si tha Agarasim? Agarasim të pajgjën o gjaj madhë gjaqë. Për qatë nuk vete. A shto e të në tonë? Injekcija e cila ta jep doktorit për të ndinë mishin, që me mujt me ndzirë dhomi. Si do nësë zonë të cilët kanë rojnë të fjela, edhe ka nevoj për me dhonë në opifë, që i thërën e opifë, me të ampi i vendin, ako opion që është si pas gjunës mjekësis, ajo i injekci nuk e prishë Ramazonin. Pse? Pse nuk është ushqim, nuk është haja. Ajo është do më thonën vetëm se anestezion lokalit të ampin vetëm gjimësën e gojës. A kini po, kur tjepa e njekësi, të ampin prej këtuj, diri këto. Apo prej këtuj, diri këto. Nuk ka mundësi të dionët me t'i pi me një njekësi. Për çka? Duhet me do një njekësi këto, edhe këtu për me t'a pi, do më thonë një onë. Apo naltë edhe poshtë. Ose do më thonë, pse atë janë, i thënë lokal në anestezia. Anestezion lokal. Edhe këto nuk t'a prishë në Amazonë. Ama, çka shkon edhe në dhejnë, vetëm kur ki nevojë. Pse për thamë këtë? Që mos bojë vaki dikush, pse në Ramazan e ka marë pushimin vjetor, e të qëtoj një amirin në Ramazan, edhe kam i hi, kam i ndrejsh dhomë, për ditë ka një dhalë dhe ndrejqe. Kështu nuk banë. Nuk banë, për çka shkon edhe në dzirë dhomin për darurët. Si ta garasim kur të dhemë. Nëse dhemë shkon e hek, edhe nuk e prish Ramazan e vazhdojnë a gjerimin dheri në fundë. A ko t'i kushin një pytje? A shumica si kajnë? A gjitha dhët për neve dhët në sfolë, dhët pëse në shumica si kena velo dhëmë, të jo me hek dhe një sen. Nëjse, këto janë meselet, nëse meselet du t'ni përmenjë, nëse ju si kini dhëmë, të gjitha, i kanë njipat e juve, i kanë gjemë të juve,